Ai ne tu giru? Mi-am știvo. Kto bi, kto? Kukucena tu bo. Hola, chiquitas. Un am liridon Latifi, ndërtimtar. Liridon Holding. Lili Holding. Lili Holding. Kena i ndërtim se kalaj. Në Perizaj blokat, në Malishev izolimin, ujë i rymë ampej, toka në Prishtin, kena nisë me maru banesa, o, Sulo! Sulo! U që ma shpejt pak birë. Dë më thonë 1400 euro metrë katërorë, dë më njën ketë me park, me park biciklav, me park kirrav, me park motorav, me park tanijev, me luna park, me ketë parë se dë më honi kemë. E kur të kryet objekti, shkret, ti që sy të nonës ploni. Helaq. Helaq. Oh, ku sy të mbëntën. Tani shesëm 10.000 euro garazhat edhe 50 euro mirëmbajtja mujore. Tani vinë shfalerka t'i argjojnë lek, qia jetën e nonës, a? Ma mirë shfalerka të birë se bajanaku. Bajanak lindë nuk bëhesh. Kena shku në komunë, me nëzhe kena po fotën të ma unë 7.6. Sa po të kamin posë banesën? Sfaj hundra. Plus katin e parë kina me maru zyre. Nuk kam më fukaralak. Kalla esh me maru banesa. Ma unë mazore mu bëhet dukatore se ndërtus. Ma unë veç e gjenë atë njërën që e ko tokën. Edhen, ku e ko aj. Edhe të vynja dhe të rëmbushe me arzotin që mi thirë. Që si farë më lera, që si dritare, izolima, që izolima, që sen edhe. U kry. Që është punu si kryesor, si la kompani. Zdim vela lugësht që i anonën. Po kret me kompenzim. Se cili e merë ka një banes, edhe që do që në mesin neve i argjojna me zuska plajji. Se në parë që e këna bodu me thonë, halo, pa e njës, pa kërgjë, e nashku e këna morë ka një rengjëra vertë 0-0. Këm benzin me banesa, du me unë, me një autosalën. E pronori të tukës, që ka morë? A i neve mërët me në morë veç, dy banesa. Dy banesa i shkreti. Shef, jo morë mua në ku. Në kajo shefit? S'po në alonë mu kyq Kosh nuk pëllën? Qaj e shpia porë që t'jem fillë. Jepja një gazonjerk. Po dhe po, atëm ve gazonjerk, neve asë rrugas në gjejo. Ec ati, ec, e se pëta kërcas një. E ja kinis me qke banesa si cigare noda. Po dohet pëbir me qarkullu, mus mu bloku. Na, kina vendos me këqyre dhe një tokë, kina vendos emrin Prishtina Jugore, e që aty fort kina me qpu. E në kina me bëhë kësilagje me shpijat njëta. Up, kësilagje të me thonë me shpijat njëta si kam përcendrimi, që kërë t'je shqipita dhe, me bëhë më shku në shpehen, këshis në shpehen. Të nëjë, kërë shkon atje me flejtë, u visë pak bështu se une që knej flejtë. Në shumë shte me kjesë përvirë. Asmatikus. O, kuku shpina. Që ja venë në nonsë, ta shatë shpinë 700.000 euro për 99 vjetë. Kjo dhe me honë është mjangull nipit. Ado se ti desë, edhe djali desë, nipi. Qohet në sabah, është vinë. Që dilë për shpisë. Me honë edhe ti morën 700 euro në mujtë me tava ditë o burën. Shpijat marume si prej një none. Na kena me ndru, standaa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 a
Na që rengim rabi, abdin, me tunë që si lagje, du të veç më mytë në liqe, nëse na mytë monotonia. Din për neve du të më konë lagje me ngjyra, abdin, mos me punu naj semafor, ose me mujtë me mshef, abdin, naj cankë për puni gurit, për të qelë ta merë naj kurë s'ki qa bënë, abdin, se fukaralak. Na adë një natë Prishtinës, na dë më honë për Prishtinën për bëna këtë canë, që mujna me nëzirë në komunë edhe dokumentat Prishtinës, jo më shku në Lipjani, janë Graçanis. Na jena qerit. Në jena me plisat. Rrugës që për trembur, plisat po ecin, Prishtinën e dojna.
Deri sa desin, hajde duar në altash, të bir, këndojnë nar, për Prishtinën ton, ha? Birë, nalë, nabi se në të shku në loj, të vazhdojmë. Kërë në pundash? Në Qaglavic. Voja që i vanonën, diq. Shumë bre kërë që pi mushknive, shumë. Oh, koma. Që shke pytja dhe njerë? Kërë me pun, tash. Aja, sa në zdim na i këna thonë kur të kryet në kaldëzëni. Po, shef. Hajde, hajde. Jo se më rajti. Hajde se së të rajti, hajde, hajde. O, djeke Bobi, që së më rajnë, që së më gotë. Këta që po shtrojnë ploga, po thujnë nuk është mire nivellizu me banjo. Ani, dhu aty në ploga, u i thu që aty njerës të kanë me dhijë, aty nuk kanë me lu bilardë. Po, amo, 12% ish banej sa ma... Qa ka o birë? Jep janë këse lokali 40 metra që të letë krymë punë, hajtë. Po, dy, po, neve bena bilum në unë nja qifësha në e rrugë, që sa o pa rrugë. A i bimë me këto kur që asun piboj, a din që sarë po munona. A të rogë i guri. A të birë si ju këmë bo besi si rejo, ne. A të rogë i guri. Jo guri e vështë bëni në ajsan. Hajdi, qëp! Ajni të gjiru, nalë në vështë pak. Qërën shtu kamera? A shtu solta, solta, të ma honë marohet banesa. E me ndonë e të lasin dorës, sota siguri kërëbje. Ti aran shumë me paske, të ma honë shpirtin e zi. Bash vetë zi përshëshe, adi terë, bërgë, zi, kështu të më thonë funi i dzezës. Ti këke sigur, adin, kjo punë që shpëllu ti është si me thonë, adi dhondërë të hi, do më thonë të hi dhondërë, me shku me abo që të femënën tonë e kam posë këtë qyteti. Adi njëti bjen. Ose sigur me ta pru një kjerë, 0-0, me ta bli 200 euro, kur delë ti të shpallu, sene, me që shë vëllonë në ko, anina, me onë anglez, ta prish pak sejfin. Që shkaj pyjtja dhe njerë? So ka siguri kjo bjen. A, për siguri që gjigja. E, këtu nuk ka termet, këtu kishë ma shumë restorani. Së ka për kur banis të ju. E, së ta ki centin, vëlla. Shef, shef, be ori pe poshtë dhe të zbrit përshë të taj kamën ropë pishove. E, qështë të kur të li brogën? E, shka të rambullonë, në që unë kalëzën mu. Hajtë, bro. Qështë të kështë këshyrin ka po ecin? Në duhet me pas shumë kujdes. Dëshironi të bëni me banes, e janë të këne. Dëshironi të bëni me banes, e janë të këne. Që kjo që të dhe me unë kam akon kuzhina, që të pjesë, na e këna nëgjëru, që të me nëgjyra tona, ma, së këtë kore ka nëgjëru së të poku, ma është inovacion e ma i rinë në tregë. Qëto shishe, këto sene që apisheni, abidin, këtë reciklon, këtë jina dash me bo bio, që për mi beton, po dalin gjethet, abidin, këtë bio du mu kon senet. Ama na e në atë part, abidin, qysh, më starojmë, të kemë parasysh. Jo. E, a ko më ndërtu në e sene të përbol? Ja, këtë përbol është para po me të më unë një park për fmi, më unë ku karë mu parku fmija, me lula, me lisa, me shelnje, me edhe me një paket bësqeshje. Këtu banesa kanë mulit me tërmokos? Po, faktikisht tërmokos i ka po kërkes mulit me neve, më fund mujt. Shtuja rajta pak. E pse garozha po kushtën 10.000 euro? I sa të konvenon ty vla? A nuk shkën ke komplet me banesa, si kejt gëten? Qështë edho? Si kejt gëten? Gëten? Si kejt gëten e zdrall? Po jo, vla, na në shesëm banesa nuk këtën, na nuk shesëm garozha. Po mëraj, garozha nuk është banes, as banesa nuk ë garozh. Atën si me thonë, ke i bjenë sikur me thonë atën njerë kësoj nonë. Për ti, thunë nonë, pa aja atën nuk e fillit, apo këpëtën, nuk është e njejtë. Aja të përgjithës vesh hotri burët vetë. Që jo nonë do lepitinë të shumë birë, me i ktheu be pak. E, kështut, atën që fja bojmë për garësh, sa pare i kiti? 600 euro. A me që ato 600 euro? Atën, ti kryna shpejt senet. Qëre vlovjem, meri ti 300, Këto 300 njën tujat, majti, nuk i nevoj, unë e pi marë 300, ose këqyre ngom, meriti qëto 150, unë e pi majë 100, kërkujna kur gjo. Qashtu mas mitë, majti qëto, a me qëto 50, jo, mirë, është i mora une, ti majë qëto krejtë. Tash, mu kemi me dhonë qëto da 600. E që të shtu jenë. Po te, i sa i more ti? Unë i mora 200, ti 800, mirë. A i komon e 800? Po, po, mirë. E po, mirë, që asë që mirë është. Po, po, në regullë, A ka probleme në këtë zonë? Probleme në këtë zonë ma e malë mërë në konë veçlidhe a juaj bashkërtore, të më nësonë, më një me korë përru me zveti.
lidhet dhe do më thonë këto probleme tjera nuk egzistojnë. Që të ka ki milion emrin lagjes, lagja luleve. Që ki në gjep? Adapter. Që shpëtu vla? Adapter. Më do kësi rabi. Ja se ngrehi. Kurse ring, tja, lë me bënë vëllën. Ju... Po më shefë shpi bashkërtës aqa? Ju vëllë, ujse kënë sëmej. Se era rabi i vike? Ku me dinë ashtë të ga dëk? Hajë në zire të asho. Në zire seriozir se, adin, o ka shijit kesja? Në ka shijit kesja, pa shanë zotin tazve, paska. Era me në tonë nuk ka i vjeni. Në zire, e qenë, no, nëse nuk është rabi, une 40% banesën ma lirë kome ta jep. Hajt. E ja s'ka nevojt i djaull. 60%. Po ju, bre? E në orën e fisit. Qa kinë gjep, zamër? Adapter. A mu i me po? Po adapter, bre, o, shka ki me po? Pa një nëzire të shojmë krejt, ma zi është adapter, hajde. Në zonë me pel për dorë, se fo! Vëllaj, a që i va gopta? Hajde, hajde, deklaro që i konsumus ose narkodiler, hajde. Hajde, bir, hajde, hajde, mësut dirigjën nga një grua. Mësut jetut grave, hajde. Qite, qite, vlaçko. Hajde, sulo! Sulo! Shumë ma vonë, petu, bebir? Bir. I shola so qaja që po menaj. O, pu, është qaja, bash qaja është, e ngrehi që 10 vjetë ngrehi, këne është nga gëfaj të e pi, se salta netë këta, bash ma then, pasha zuti. Ta drej që në pare me hongër bëks pakim, të nga ki plume blej banesa këtë. Une që 10 vjetë të tëj me trafik urban, të ki blej kërin 0-0. Ta drej që qa të të hunam ki ardhë. Që? Hajtë se kime poti. Pështra. A ver, mustanin. Mustanin se femna të vinë shkojnë. Më shkoj me rengim një unë e ti. Po, vëlla. Adi, leqko. Ela, me një fjallë, ja thej në rajtë. A më të banesë nuk e shite? Po, te, profesor, unë nuk e jepi rinin e një të riu, më unë jetën e një të riu, nuk e jepi unë për përfitime personale, materiale. E shuk e jam, unë me konë sanë, këtë që këmë dyqone, dhe më thonë, jepi papore, vesh mi do, dhe më thonë, dostat pi grave. Pi do grave, dhe asë i gra të kësia, të zeza, dhe të kalta, dhe asë i dhe asë i gra me buzë të hëlla, me dulë të shkurta, që të apin cigaren dhe në shpuzë të apin. Këtë qenë ndorë, edhe kur t'pi, unë e dua rabin. Jam ritme, Tupac edhe B.I.G. Rest in peace, Bob Marley. Oh, no. Moskaj mëre mos u bo kilç. Jetat bjen zuska. Bjen zuska e zuska. Nëjse jetat vit zuska për t'bejka, valla. Fuck it, abidin, se dorën zemër, nuk kena i farë femne. Adin edhe i piti shakon, nuk ja kisha gjujt. O, në kanë feju në djepë, gijgjë. I nonën e pedofilaf, qysh mëre mi ju feju në djepë? Ja qif djepë i nonën? E pse për kanë? Se që edhe të vjetë s'ko mujtë mi a thonë që të fjallë. A i shliru, di qysh? Shumë. A i ki për një me atë ka po gjithë shumë? Po, vëlla për një me e kam. Atë ka shku në i Hermenja, mos je gej? Jo, si jam. Qyrëm sy? Qërë mirë, qafën e gejt e kjo birë. Po thua? Po thëmë. Kërë shkërgjoha dhe nëse je. Adin, qilbe vlaqko, e kom për me të bo me bane, sirizisht. Jo për najsen, nëse del haptas, adin edhe thunë, unë jam gej edhe po bashkitoj me dikon, e shtetit të hapë një banese dhe një soni. Abitin ku pëdu me lidhë, ti bosh me banese dhe une tona i tashes banesen. Që kjo krejt? Po në si jam e gjigjë. Valla, durte buta i pas, këta shumë s'po di qa me ton. A, durte buta. Unë jam violinist, plesi kom li me krem. Violinist, a? A ju e myt një ndrusin e shpejtësive fort. Hajde për harë, geje! Po si jam, mëre, si jam që më këti ik? E pse po të njërësi të ndurt? Qka po dihën e me, në ashtë takua në zetë? Gej. Po si jam. Edhe, belin adin e ki të ngusht, kështu të posht, pak. Dhe në sigur ato legot, ato fëmija që janë qështu që i kanë durët kështu, trrk, me ta kao që aty edhe pak me ta po vërti, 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 vërti. Po si jam, mëre, si jam. Ani bi! O, në strejt jam, të një jetën e kom quvesh me femna, dhe femna të pëlqenë mu. Shimel?
O vlaçka, kur thëmë si jam, si jam, kur jam, jam, qka si jam, si jam? I qpak të shahi asje. Po ma qatë një filter, hajt, sërin. Familjarët e Beharit po ju akuzon juve që ju nuk keni kryuar kushtet të siguris në punë. Brau. Zhëm trullë si mos, da është bëzën është më fond të atrejt që më të pisot të më në shishë atrejt. Me fond s'ka fond, është alfa dhe omega, dhe është mea i kapuqen. Është kërë për me më është më bojnë ato, këtë organë, gagagub, gagagub. Kështë të për më akuzon më të dhe njerë. Familjarët e Beharit. Shë. A kanë sigurim shëndetësor punëtorët? Kësoj pytje i përgjigj në aneshtje, dhe me donë se ma lejan kushtetut ka. A do kujdeseni të paktën për shpenzimet mjekësorit që i duhen Beharit? Mori molla me shërbet, qysh pelem këtë mua bet, që motërës pak ma nalësot se po mbjen shumë më vërbok. Pajta është kusë kësyra e fabudolle, kusë kellë, unë veç me shku dhe me amojt kryta të. A jena live? Po. A më nërë. Mëse nalë kam i erën të se komë dur të thaj se i të njëtu i të aslisës e. Kompleksi e në lozja. Më kushtë në qështë qëllë fond të anë. Shishë e trejtë që e më të pisa da ketë gagup, gagup, gagup për bojnë zanët në anë. Kompleksi e në lozja lullave. Mon është kompleksi ma seksi që e keni mujtë me po në herë, është kompleksi që i ko 70% dë mon gjerblim që shpesheni, edhe të na mund t'i gjeni dë mon i kemi parqinqe për beba, parqinqe për toddles, parqinqe për kire, parqinqe për bicikla, për motora, parqinqe për anije, se anijet parqohen. Të na mund t'i bleni banes dhe me dhonë vësh pa hipotek, pa kësi pesmore në bank, pa që si varë koratelara që shenë tu, të na mund t'i meni direkt vesh me mund me një kontrol dhe mund t'i lirët të ndërtusi. Të ne mund t'i bleni shtëpi. Të ne mund t'i bleni eja, bleni shtëpi. Në kësë e reglo më palidhje. Beni, beni ka kushtyrë 6 euro. Dhe zi reglo më që ta shbivin fërt. Shikus të ndëruar, jemi këtu ku brenda një jave ka ndodhur 2 aksidente. Dhe pronari i këti agencioni talet me fatin e punëtorve të tyre. Sa do të zgjatë kjo situatë dhe deri kur do neglizhon të drejtat e punëtorve, do të diskutojmë me ekspertët e urbanizmit në studio. 1.100 euro deri 1.400 euro për metrë 4 orë dhe ma honë me 2 pishinta. Ejani dhe bëjeni like faqen tonë në Facebook dhe subscribe në kanalin tonë dhe liridon Lili Holding Brothers. O ti. Buzë që ishën të në dezerin të në, mua mi sjell era, shikimin të në buzët e tua, mi shëndrit pran vera. Hajtë me një të gilit. Në mua nuk ka vend, ku nuk po më vend, nga me ka t'i bë, jeta ime u shem, ku shpirti u trem, helmohe me gjilpë, jam si hije e frikësuar, e urej qdo ditë që zbar, edhe zotin e kam harruar, se jam rob i pluri të bar. Ku po shumë gips, të ku kështë bu qështë kisha qina unë në shuplak, bëllë mërë mo? Bira kejtë e nëjnë ta? Shkoj o birë. Qa o banë që shtu birë? Shkoj, u kry. E qa o banë bërë me sy që është të sëpëdi? Ja vjetë o birë që aki. A, si dira për që banë bërë me sy. A që tu je? A e ka vjena ju? Jo. E cë mërë në kërë se ishë në ati thaja, mërë vesh? E ca djemë. As birë më se prësh familjen. Po qif shatu që në u qysh me e cë. Po pse mërë me angër dajak pa lidhje, a dhe shfar familje më dhe në këta. 7 vlau zë një kopë, plus 10 mijës një 3-14.
Ecë, ecë, vlaçko, ecë, mas mirë. Për vëlla, bashkaj. Respekt. Hajde, bje. Oh. Qëllit, vlaçko. E mua nuk ka vend, ku nuk po më vend, nga më ka ti për. Jeta i mu shem, ku shtir ti mu tren, e morë me gjirë për. Nalë bjë, nalë bjë, se shumë zuzë kë ke bo. Nalë. Ku bjë për nga qjeli? A mund me prek? A me prek ja bjë, se është pash nga nga. A bjëra e cëmë shkëm dujmë, sa në bjë, se ka dhe mjallë shushi. Shkoj me bjë. Hajde. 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 Birë se sa i nakon, i nakë shtu i që lujmë sëni. Qërbi, të këqyri që tu se e kom të qenu me. 811 me 8, për mu. I nakë të paka. Edhe marën s'ka ku shkon, edhe mu më kisharë shumë i nati. A mu s'ka lidhe bi. Nuk ka lidhe birë se ku i nakon shkoll të mesme, e mon men. Kërëm që të shumë të tabela, merët stu t'ju s'të kanë qitë korë. Qajni dhe që ta meson një birë se s'po ma kopë. Po që do shdo me t'kallëzu birë që me dënë. Po nuk më dhehesh që atëherë, e tash po dhehesh të. Në bëdim. A i dim se u dit. Se bëjke baba të ty të dera mësuzës, ja bëjke adin mame qitëne, adin mëse veqon i pitjereve, e lutë ke të nditën që atë diri, se ja bëjke mësuzë, hajtë bolë mo, hajtë se e qesë. Se ju që i ki kalë nëjë sena, vedin me demek, liridoni, me recitu aty me poezia, me kalë venin. Dë gjerë. Mirë, s'pëlluën më shkëllu që shumë pa lidhe. A lujna u fëcu? Lujna u fëcu, veç unë e marë me Gregorin. Unë e marë Kabibin. Ja, birë, unë e marë Kabibin. A një unë e marë Gregorin? Ja, birë, unë e marë edhe Kabibin e me Gregorin, të marë në një dytin a trejtën që atërë. O, së unë lunë me dytë, o birë. Ah. Po, ani, be, ani, lujna, po, a betë ko me të mujtë, në gjithë variantë po të mujën e ty. A, që është të ndrojnë e lujnë. Një atë zero. Palidhe birë këga dhe shkeloj shumë. E shumë këga palidhe, s'po luj ka dyqysh. Mujta të të mujta në antë. A përgjeve birë, nuk ka puna aty me ndruna ikon. Qe? Bira e ke vrejt, birë që jam pak ma i vonëna. A di vonona dyqysh gjithë. Po. E qëta pëthon birë, a di më s'ma bëllët i shtonë. S'ma bëllë qështu se a di në shumë pëmë bonë. Birë ti e tjali shpionë. Në babën i ke pas shpion. Në klasë, për që ata dhe më thonë, ti ke pas avansë sene. Në një ke përparu. Se jo që di qka, atë kujtot kur të avëshin këtë klasa. Fëmija i shpionit, i kërshë i caponit, fëmija i shpionit. Ja vëdi qysh. Për që ata ki recituaj e në pioner ki dalë më si revista. Se për ndryshe jo, birë të naj ty dvi ke i nati, adin të naj temperatur ki pas një ko, birë. Për që aty pa tërshit, fort keq. Pa që mon me më birë në revistën e një më dalë dy arë më faqet parë. Njerë më dollë me teshat Batmanet, njerë më dollë si mollë kështu. Adi me mollë ki dollë, kojë në ndëmi. Mollë i më dollë në faqet parë. Adi një që? Baba em nuk u konë shpjë më birë. Ajë veç ka përnu si me onë për postë në atë vakë. Adi na ju dosh për më drojt drejtat e tyne. Ska pos faja e që njerës si baba e të kam folë këndër tyne. Adi kjo pa ka përnu veç për sisteme më birë. Adi që ta tani ka që u i kanë shtia u kanë shtikuqet, adi në fjak. Ajë veç që kam përnu drejtat. E birë që keni shku në deti, na detin e kena pas veç në kalendare këqyrshim, a jo, vit për vit të shku. O, birë, na, s'kena pas qare pa shku, neve na kanë detyru. E pse neve s'na kanë detyru, pra? Nuk ti, plusë një birë im konë kumarë, edhe në këm pas kumarë, pëtu me thonë këtë slobën, edhe se ja u dosh me t'i prej flëk, birë ja me t'i prej vesht. Që të përdo, ma më kuptenë? Kini pas rënë dhe kini pas edhe atë ladën. Ta e nënën, sajre bëjke baba me angrë njëftar, nesër më në reshin policia. Pse birë? Qa ki mërbi pëse më shtyve?
Nga lëmë rë oj lop. U të paskal shu cevi o birë, nalen sh... U të qifësha në onën që ki mërë, ta qifësha atë lëth që i kinë qafë. Labis tash për mungon vitë sapuni, për t'kallëzoj. Nalo i bolë, nalo. Nalo o plantës. Për du më të thonë birë se... Muj. Munësh. Ama këtu s'munësh. Mlojt e birë. Papa i lirit unit kon shpion. Ati na, ketë këtë sen e dim, po nuk ja kena thonë në ftyr. E se pa lirit, ka mujtë më prej. Pra më në, kërë patëm këthuj prej luftës, ketë shpia tona të kalta, a shpia këtine e lyme. Qysh? A birë qysh? E kam posë pas blok, birë. Dhe në kanë rrujë së me kone vetja. Vit për vit. Vit për vit në deti këta. A unë e deti në veç në kalendar. Nuk bëmbe se rizirë se nuk ofer. Pasha sveti kara Gjorgjën në birë eshtë në detina, më ndoqën për vërët, me zërna kanë shti me shku. Në më me zërna kanë shti nuj. E kalëzu që nga të punu me për sistem. E pëse s'na kanë shti neve me zërë birë? Ha? Pse? Pëse asoj birë, edhe mu më ka cofë qeni. Qeni të ka cofë në 2010 në bebirë? Qa pe lidhme me luftë? A e birë pëdhim të ashtë e njejtë. E ta qifësha qenin që ma keni shortu me dreza. Bum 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 b